Do gjë që ka pasur Lësia, ka qenë më transparente se çdo forcë politike. Për sa i takon transparencës, gjithmonë ka qenë një model, edhe këtë ka bërë bashkë me Institutin Demokratik Amerikan, ka qenë partia më transparente në gjithçka. Edhe do të vazhdoj të jetë partia Liris, partia më transparente. Është fakt që të gjitha partitë në Shqipëri deklarojnë që mbështeten me fonde antarësh edhe me ato pak paraj që marrin nga buxheti i shtetit, por shohim që aktivitetet e të gjitha forcave politike i te i kalojnë, shkojnë për te i shpenzimeve që mund të mbulojnë fondet që kanë të deklaruara. Tani nuk e di, bëni auditimin e tyre, unë nuk më duket se kemi bërë në një aktivitet apo në një shpenzim, sepse njerëzit vinë vetë dhe nuk ka nevojë të shpenzojmë për të sjellë njerëzit. Zëmita, pse vendosit të ndryshoni orientimin tuaj politik, pra nga një parti e majtë në qendër të djathtë, mos gabojmë. Pra nuk do dilni më me shallin komun, më falni, shallin Partizan në 29 nëntor, do e festoni 29 nëntorin si forcë politike? Zoti e Koka, unë mendoj se kemi bërë të qartë që ishin kushtet tjera kur u krijua LSI-ja në 2004 si një reaksion ndaj leadershipit Partisë Socialiste në atë kohë që bllokoi integrimin evropian të vendit. Dhe ajo ndihmoi, zhbllokoi atë sepse duke ndihmuar për rotacionin 2005, ndihmoi që u bë marrëveshje stabilizimi asociimit, siç ndihmoi edhe 2009 pastaj me koalicionin për liberalizimin e vizave etj etj, nuk ka rëndsi. Tani jemi kushte të tjera. Edhe në këto kushte, çfarë është kërcënuar këtu më shumë se gjithçka tjetër? Nuk është çështja diferencave midis qendrës zgjat, qendrës majt, midis politikës të politikës të tu, është kërcënuar liria e qytetarve shqiptarë. Dakor, themeli i demokracisë.